data 13 shtator, dy ditë pas fillimit të procesit mësimor dhe bangat në shkollën e Rëmbecit kanë ardhur. Tashmë nxënësit mund të bëjnë mësim normalisht, të kompletuar me bazën materiale dhe atë didaktike. 75% e bazës materiale është gati dhe procesi vjen normalisht në shkollën e mesme të bashkuar të Rëmbecit. Dy ditë pas ngritjes së shqetësimit në media për mungesën e bazës materiale të nevojshme didaktike për zhvillimin e mësimit, shkolla e Rëmbecit është pajisur me banka dhe karike. Kjo bën që mësimi në këtë shkollë të nisë normalisht. Pas dy ditësh nga fillimi i vitit shkollor, situata është qetësuar edhe në shkollë kanë mbërritur 75% e mjeteve të nevojshme, teksa mbeten vetëm për të kompletuar laboratorët. Një gjë të tillë e bën me dije vetë drejtori i shkollës, Qerim Kreka. Procesi mësimor në bazë datë 13 filloi normalisht. Për arsye të marrjes së masave nga Ministria e Arsimit. Do të thënë gati e gjithë baza materiale erdhi në shkollë. Nxënësit janë ulur normalisht në bankat e mësimit. Procesi mësimor filloi normalisht nga klasa e parë deri në klasën e 12. Do të thënë gati baza materiale erdhi e gjitha. Me përjashtime të vogla, me i thatë brenda javës, unë mora konfirmimin që e gjithë baza materiale është e konfirmuar që do të vijë. Edhe nxënësit duken se ka gjetur qetësi tashmë dhe nuk u duhet më të zhvillojnë mësimin në shkollën e fshatit Plas, ku ishin zhvendosur prej vitit të kaluar. Ishte media tuaj, të Vukorça, e cila vërtet bëri një punë shumë të mirë, e cila e dha këtë gjë që ne kërkuam. Shkolla kuptohet ishte e re, është ndërtuar, tani më ka të gjitha gjërat e mira dhe kushtet e përshtatshme, dhe vetëm gjë që mungonin ishte baza materiale, drasa, tavolinat, kariget. Fatmirësisht erdhën. Kemi filluar mësimin, jemi shumë të lumtur. Unë personalisht kam vitin e fundit dhe sigurisht që doja ta filloja me një herë vrullshëm dhe jemi vërtet të kënaqur me atë çka u arrit. Shkolla e fshatit Rëmbec ka 267 nxënës që tashmë mund të gëzojnë shkollën e tyre të re, që ofron kushtet e përshtatshme për zhvillimin e mësimit.